jemi munduar që gjatë ditës sot e sjellim më të bukurën për ju. Për minutat e fundit dhe pjesën e fundit, unë zakonisht kur vim në Prizren është e pamundshme eshini shumë shpesh edhe e kam falendëruar edhe tek emisioni Një Kafe Me Labin shumë shpesh. Prizren Kreshta. Kresht, kam kënaqësi që jemi tash live në emision. Faleminderit Labi. Ama nuk është se unë vi, nuk është unë pse vi te Kreshta edhe unë duna me të pas tek emisioni Një Kafe Me Labin. Unë kam një arsye tjetër pse të kam ty këtë sot. Po. Arsia është për shkak se jam një garë të frizerave, faktikisht ku kanë qenë Kosova dhe Shqipëria, ti dole fitus edhe për pak ditë, dhe më tonë ti njësësh drejt Gjermanisë. Po, për në finale në Nürnberg, ku në zonëve në parë Kosovë-Shqipëni, ku me përfarësu Kosovën, është ajo një organizat 101 berbers, bënë gjdo vitë garën, edhe tash prej Kosovëve që në më zgjetë për Shqipërisë. Edhe ku me shku me përfarësu Kosovën, një me vetëmi, edhe me 17-ën njësë të pratja. Me 17-ën njësë të pratja. A ke sfit? Ke sfit shumë e fort, pata konkurencë shumë të fort, në garë, në majtë garë në Tiranë. Ke gara shumë e fort, po ja dole. Dashti zoti. Dashti zoti. Edhe ta qëj forësën, edhe energjin që është përna vjen Golden Eagle që tash. Edhe energjin ta ka që zoti. Besoj, uroj që kimi ja dole dhe atje. Po, kisë me zoti, dhe të mënona, mi ja dole. Bilet pak të mi afru në farë një top 5 që top 10 që potërore me hi, me se jemi të shku për që atje. Të shku. Qka pat, diqka ma specifike prej garave tjera? Patë se ke shumë gare fort dhe ke shumë, që me thonë, ke për berber ke shumë e mirë për shakt me kazu vetën, ke shumë e mirë se ti ta shumë në nëse fite venit partit pensin, me më bojë juri, me qenë një shkollë frizera në Kosovë, ose ku du në Evropë, dhe për që atë mund tani më kalon shumë edhishë vullnet për me hecë për para. Edhe faleminderit Arben Lumin, Arben Lumin më ka përkohë shumë për marti këtu, aji delën pretë të tje, edhe aji është juri të kje organizata, edhe besoj që du me bënë diçka. Besoj dhuraj, po që është me përnu të këtu përnën edhe me vlazën edhe përnën i gjithë bashkë si e kje? Po, e kam vlazën me mu përnën, i kam më dy punëtorë, edhe përnojmë... është mirë me përnu me vlazën, si unë me vlazën përsham? Ja, po, jo është shumë mirë me përnu me vlazën, si ti shmë është ma dhejën, është mirë shumë, tash që ju në shumë bëjmë atje. Unë e di që këgja ki pa suksesë në Prizren, përshkak se Prizrenit ka dorë, s'ka respektu, ka në ardhë, vinë, në më tonë edhe ki klienta, këgja shumë? Po, kam klienta shumë, i falenderoj të gjithë që kanë besim të unë, me ardhë, edhe kam klienta shumë, kam shumë punë, se edhe punë në bëjmë mirë, tash ju që bëllet e vetën, po edhe punë në mirë, edhe po qatë parësui e vinë se... Vjen Skivi, vjen Labi, vjen Veseli, vjen edhe shumë tje. Po, shumë tje. Që vjen të Kreshta. Kreshta përmendi që e bën punën e mirë. Po. Edhe ta jo me lafdu vetën, po atu unë a di me bo punën mirë. Po, shumë mirë bosh, ti punën tonë dhe ti e ma mirë s'ko ti, këkos në e bën këtë punën më dhe. Po, punën tonë dhe a muj me bo? Punën tëmë e bën. Ha? E bën dhe ti mirë, se je më rakë. Dhe me tonë muj me bo. Po, së këtë vishtë në onë, vetë i lash flok të i nëjë që shë jo mjekë dhe në këtu anë i këtina, e bojnë shë ati mje. Dhe vishtë në ti të testojnë. Krani po, po qëtë krani po. A di mëse? Unë qëtu, që e fshetë si ti është pa loma, po. E kom një kranë edhe një parë gëshonë. Këtu e në të mi jatë. Po. Da është doshtë e pa doshtë, da zgjela, o mjekrën, o flakët. Mjekrën, se vetë kjo thonë tje. Shkote, o mjekrën, o mjekrën, o flakët, da është gjela. Shkote. Aja dalë, veç aja dalë. Po. Aja i sigur të veç. Po, po, kam besim të ti. Po, veç ki besim dhe me thonë, pre tash, a ta bëj si temen, qësh ma ki bo? Si shkote a shumë. Jo, qërë, diqysh, po kam qef që ka. Ma posh, Shkaj, e? E, shkaj. Jo, më s'kom prej sa në më së tëtë. Anjen. Një shakat vogel e bora, një shakat vogel. Kresht, prip të mbara, nuk ja daljone, nuk me i me ditë që shedin t'i zanatin tënë dhe që shedin t'i punën tënë, që e punën me përkushtime dhe me marak, kështu që
prit fati e mbara pas sukses atje. Faleminderit shumë. Të presim me në ardhme fitore edhe prej atjet. Po, kisme për Zotit, edhe masandej. Masandej. Me Zotit një forcë edhe, besaj që... E di se forcën e ki. Forcën e ki edhe ja delt. Faleminderit, vetë që në kiftu në misjen. Faleminderit.